e birrës në Korçë është kthyer në një pikë takimi jo vetëm për muzikën, atmosferën dhe mira vizitorët, por dhe për markat e njohura të birrës që çdo vit sjellin shije dhe traditat e tyre. Mes tyre është dhe Paulaner, një prej emrave të njohur të traditës gjermane të birrës, me origjinë nga Munichu dhe me një histori që daton prej shekujsh. Në edicionin e këtij viti, Paulaner është pjesë e atmosferës së festës me disa prej produkteve të saj më të kërkuara, duke ofruar alternativa për shije të ndryshme dhe duke synuar një publik gjithnjë më të gjerë në tregun shqiptar. Nga shija më e lehtë dhe e kthjellët tek Wise Beer, i turbull dhe birra e servirur direkt nga drafti, Paulaner sjell në Korçë një pjesë të traditës së birrarisë bavareze. Përfaqësuesi i marketingut Matteo Tacelli në një intervistë për CNA u shpreh se interesi i publikut këtë vit është i dukshëm. Atëherë ne zotërojmë birën Paulaner tek festa e birrës në Korçë. Paulaneri është një nga birat gjermane me origjinë nga Muniu, e cila daton me një traditë prej 1644 mos gaboj. Ne kemi kryesisht Paulanerin kristal për personat që nuk e kanë qejf shumë sasinë e madhe të alkoolit. Zotërojmë edhe Paulanerin e turbos, Weissbier. Gjithashtu kemi dhe Krikon që ndryshe është drafti. Me një traditë të lidhur ngushtë me kulturën bavareze të birrës, Paulaner synon të jetë pjesë e eksperiencës së vizitorëve në Korçë. Por përtej emrit dhe historisë së markës, ajo që bie në sy është atmosfera e krijuar në hapësirën e festës, ku kërkesa për birrën është e lartë. Atë atmosfera është elektrizuese, njerëz ka goxha. Them që kemi nga birat më konkurruese në treg dhe gjithë janë të mirëpritur të vinë ta provojnë. Duket se interesi për Paulaner nuk mbetet vetëm në ditët e festës. Sipas përfaqësuesit të marketingut, marka po fiton gjithnjë më shumë terren dhe jashtë qyteteve ku konsumi i saj ka qenë tradicionalisht më i pranishëm. Me sa kam vënë unë, Paulaneri sa vjen edhe po krijon rritje për pjesën e konsumit nga persona të ndryshëm në rretha apo edhe vetë Korça ka konsum. Një nga elementët që e dallon Paulaner është pikërisht lidhja me traditën gjermane të prodhimit të birrës. Për konsumatorët, zgjedhja lidhet jo vetëm me shijen, por dhe me origjinën dhe identitetin që marka përcjell. Birë e zgjedhur dhe besoj që Gjermania është kryesori për birën. Duhet ta suportojmë, një nga birat më të mira. Festa e birrës në Korçë duket se është kthyer kështu në një tjetër mundësi për markat ndërkombëtare që të afrohen me konsumatorët shqiptar dhe të prezantojnë produktet e tyre drejt për drejt të publiku. Dhe për Paulaner, pjesëmarrja në Korçë nuk duket të jetë thjesht një eksperiencë një viti. Ndërkohë që do të merrni pjesë besoj edhe në edicionet e ardhshme të festës. Patjetër, diskutohet. Nga tradita shekullore e Munichut tek atmosfera e zjarrt e Korçës, Paulaner synon të ndërthurë kulturën gjermane të birrës me një prej eventeve më të mëdha verore në Shqipëri, një prani që sipas përfaqësuesve të markës po shoqërohet dhe me rritje të interesit dhe konsumit në tregun shqiptar.